în teatru. Vedem cu cam ce încerci de ajuns. Toate teatre cu cum? Eu nu cam ce în teatru. Eu am teatru, nu cam ce în teatru. Asta cam ce pe moment asta. Nu vedem ce. Nu cam ce în teatru. Vreau și de doia. Edhe në fakt do doja që t'isha pjesë aktore teatru. Pjesë trurës. Pëlqente që të shkoja të pak të mirë në teatrë? Vërtet po, në gjamë se gjithë shka misterioze duke qenë se ne piremi dhe dramave dhe i veprave teatrale, jemi dhe vetë në zënës edhe kemi eksperienca tona me pjesa teatrale, po jo dhe jemi në një teatrë të vërtet, ku mund të shojmë vërtet nga aktor të vërtet, jo nga ne që jemi akumë në tavat e pare. Pse jo, gjithmonë shfaqet e teatrit janë vërtet në mërstrenonëse. Kam parë nga televizori, gjithmonë. O, shfaqet teatrale vetëm të para nga televizori, jo live, do më thënë. Jo, nuk kam qenë kinema. Anë e kam në shpi, në kompjotur, mund të shohë filma hëdë. Ti ta shqip. Kinema, rallë herë të këto kinema të më dhaje që ndodhen të takë pjashtë të Tiranës. Në kinema kam qenë, janë kinema të private, që janë në qendër të Tiranës ose në periferinë të Tiranës. Kam qenë disa herë, jashtë zonës kamës normalisht, në Tiranë, eksaktësisht. Qenë dhe shumë se dhe ishte ma afrë, edhe mund shkoja edhe me shokë, jo vetëm në familje. Maja të ofron ndjesi të bukura, që do të gjithkush mendoj që do të ndodhet të përjetojë. Biblioteka publike nuk ka, por biblioteka komunitare që ndodhet shpesh është publike. Domethënë çdo person mjafton të shkojë në bibliotekë, të hap kartelën dhe i gat lirë të marrë të dorëzë librat të tjerë që do. Jo, bibliotekë publike qytetin tim nuk ka. Nuk ka fare, nuk kemi një bibliotekë në qytetin tonë. Këtu në Kamzën ku jetojmë ne nuk ka një bibliotekë. Që mundësi sa kemi, marrëm dhe më thënë nga qendra shpresë, nga biblioteka shpresë, po jo që i gjemë gjithmonë gjitha. Është rëno për me të reguarit. Azeftonit. Ishte shumë i bukur, dhe tregonte për Shqipëri, për katastrofën që ka pasur Shqipëria atëherë dhe që në një farë mënyrë ka edhe sot. Ka qenë Fatos Kongoli jetë në një kuti shkrepse. Pikrisht sikur po jetojmë edhe ne tani në një kuti shkrepse mendoj. Megjithëse Kamza është e madhe, hapësira ose ajo që na ofron është vërtet e ngushtë sa kutia e shkrepses. Vjen turp me thonë që jam nga Kamza. Pak drit. Pak drit. Pak drit, o shok, o vla. Lutem pak drit në këtë natë ku shpirti vuen. Ku them, e si se gjdem e syni gjumë nuk ka. Vren. Stin që vren. Don, e si se gjdon. Pak drit. O burro, ero nga do që t'jesh, burë që shkatron dhe që ndërton sërish. T'lutëm pak drit vetën në mishirë t'kesh se do qmendëm në këtë natë pa gjumë dhe pa pish. Ta kish shapishën t'mallet në dezun, e në qëllin e kësaj natë ta shkryesh e kushtrimin. Heu, burë në fretur, do ta shif shavallën tëmë dhe maj një shpate. Po pish nuk kam, e vetëm jam burat shok, tërgjëm nërsirë pa gjullë dhe pa bilë. Qirëm kotë kotë, as kush në dy gjërë, heshtë mor heshtë, po që ndrohë shpirë. Gjeni kënon, e thotë së është afrë drita. Gjeni rren as rren, cila është fjalla jote. Kur ti kënon thonë së është afër drita. Po usë besoj sonë të në fjallë të kësaj bote. I që mu një qafe me ndime. Oja së tëkë,
të të rokjet për qafoj si shpëtimin. Më falë, atë që duhe. Gjumin dhe ndrimin. E ty buzëve që...